Njerëzit në Sarajevo kanë festuar 6 prillin për vjetorin e çlirimit të qytetit nga pushtimi nazist më 1945. Ata kanë mundur të pinë kafen nga një enë e madhe që supozohet të jetë tenxherja më e madhe e kafes në botë me rreth 650 litra kafe. Orkestra e daullës e Sarajevës gjithashtu ka performuar. 6 prilli në Sarajev, po ashtu kujtohet si përvjetori i fillimit të rrethimit të qytetit nga sërbët e Bosnjës në 1992. Ky rrethim ka zgjatur 3 vjet e gjysmë.